Unjam Gëzimere Gjepje Qollaku, emri i kompanisë të biznesit tim quhet Institucioni Parashkollor Bardha, që veprimtaria e këtij biznesi është për kujdesje ditore, edukim parashkollor dhe mbështetje në programin shkollor. Në momentin që në punën publike deri sa punoja si këshilltare për edukim parashkollor, aty u avancova në pozitën ku isha të punu, unë me një moment vendosa që ta lë punën aty në publike dhe të hapi diçka, një profesion që unë e posedoja dhe e njihja mirë. Në momentin që unë vendosa ta lëshoj punën ku isha të punu në punën publike, diskutova me bashortin tim, ku ai më dha tër mbështetjen financiare që unë të filloj diçka prej fillimit. Fillova me 6 punëtore, që do të thotë ishte viti 2005, kur unë startova me biznes privat, dhe pas një kohë të shkurt, tër bugjetin që ai investoj, që ai mbështeti biznesin tem, unë i ktheva aty ku i morat e bashorti, dhe tër profitin e biznesit, prej vitit në vit, kam investuar në biznes. Kam fillu me 6 punëtore dhe tani posedoj gjithsej 70 punëtore. Është shumë e rëndësishme leximi raporteve financiare, me qenë se Kopshti Bardha bashkëpunon me një ekspert të jashtëm, që është i licencuar për kontabilitet, dhe vazhdimisht komunikoj me ta për tyrat dhe daljet e firmës. Për grundërmarrëse është shumë e rëndësishme me i analizu pasqyrat financiare që në bazë të financave atëherë të merë hapin e duhur për të zgjënur, për të rritë biznesin. Kopshti Bardha maksimalisht përdor e-bankingun, duke kursyer për arsye se kursen shumë kohën, i përcjell të hyrat dhe bën transferin për furnitor që furnizojnë gjatë ditës, javës apo muajit. Transparenca është jashtëzakonisht e rëndësishme për çdo lloj ndërmarrje. Sidomos kur të fillosh në start, që të mendosh që të punosh afatgjatë, që të zhvillohet afatgjatë një biznes, do të jetë gjithsesi transparenca maksimale. Kopshti Bardha fillimisht është përqendruar në standardin, në shumicën e standardit të popullatës së qytetit të Prishtinës, andaj kanë nxjerrë një çmim mesatar që ju përgjigjet shumicës prej tyre. Kushtet e pagesës janë të parapara sipas kontratës, e cila nënshkruhet mes dy palëve, Kopshtit Bardha dhe prindit, dhe gjithherë bëhet në fillim të muajit, deri me 5 në fillim të muajit, nga deri në datën 5 të muajit. Pagesa bëhet në dy mënyra, me cash pare dhe përmes gjirollogarisë bankare. Keni besim në vetë vete, sepse edhe ne mund të jemi të suksesshme.